Pas Kosovës, misioni tyre diplomatik vazhdojnë në Serbi. Emisari Evropian për dialog Miroslav Lajçak, bashkë me të dërguarin në posaçëm Amerikan për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar, pritën nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Pas më shumë se 2 orë bisede, Lajçak njoftoi se diskutimi ishte i sinqertë e i hapur mbi atë që e quan zgjidhje politike që do ulte tensionet dhe lejon heqjen e barrikadave në veri të Kosovës. I dërguari BE-s pohoi se Vučić e kupton seriozitetin e situatës. Shefi i shtetit serb e cilsoj si të drejtë dhe të ndershme bisedën me dyshën diplomatike. Paraprakisht, ai publikoi një video porosi me anë të së cilës i kërkoi bashkësisë ndërkombëtare t'i tregojë atij se në raport me Kosovën cilën ujdi e pranojnë. E përmendi marrveshjen e Kumanovës, kartën e OKB-s, rezolutën 1244, ujdinë e Brukselit, atë të Washingtonit, kurse ju kthye edhe dokumentit të Selanikut të 2003-s për zgjerimin e BE-s me Ballkanin. Ju provu svetlu podnošenja. Pikrisht në ditën e dërgimit të aplikimit për antarësim të ashtu quajturës Kosovë në Bashkimin Evropian, pyetja ime është kjo: a do e respektoni dokumentin të cilin e miratuat ju vetë në samitin historik të Selanikut, sepse në pikën 5 të këtij dokumenti thuhet se në plotni përkrahet zbatimi rezolutës 1244. Tako da moje pitanje danas je koji? Vučić pa përmendur emra tha se në mbrëmje do ketë bisedime fort të vështira.